Reparti zjarfikësës në Elbasan ka zhvilluar para ditën e sotme një demonstrim ndërhyrjeje në shkollën nënvjeçare të Kuqanit. Të ndihmuar edhe nga stafi i shkollës, zjarfikësit inskenuan një rast zjarri dhe i treguan nxënësve se si duhet të veprojnë në një situatë që kërkon ndërhyrje urgjente. Sot ndodhëm në shkollën nënvjeçare Kuqan për shkak të një stërvitje mësimore në bashkëpunim me drejtorinë e shkollës dhe koordinatorët e kësaj shkolle. Këto kanë marrë masat duke caktuar dhe një grup gatshëm për rastet e averive të tërmeteve dhe të zjarreve që bëhet nga vetë nxënësit dhe koha e lajmërimit nga Elbasani në shkollë ose kudo të jetë andresa e sakut për një avari të tillë, nxënësit mbrenda shkollës vetë duhet kujdesen të parët me gjithë mësuesët për nxjerrjen e nxënësve jashtë shkolle, në kohë që mbrin ambulancat, zjarfikset, ndoshta edhe një ato shkallë nëse shkolla është me kate, siç u vepru dhe me mësimin e sotshëm. Ne me shkollën Kuqan, me shkollat qytetit kemi bërë dhe do vazhdojmë të bëjmë akoma, pothuajse çdo muaj nga 2-3 mësime të tilla, që edhe në raste të tilla nxënësit mos asfiksohen, mos trembën nga një gjë të tillë, dhe me prindërit janë marrë masat, janë njoftuar prindërit për shtëpitë e tyre për shkak të kësaj stërvitje mësimore që mos krijohet ai anomali në lagja në komunitet. Edhe për drejtuesit e shkollës, ky demonstrim ishte më së nevojshëm pasi si mësuesit dhe nxënësit duhet të jenë të përgatitur për çdo rast rreziku. Ky demonstrim i sot, më fjalë, është pikërisht për këtë qëllim, në mënyrë që ne t'i praktikojmë edhe fëmijët në raste emergjence. Pra si duhet veprojë një fëmijë në rastet kur jepet alarmi i rrezikut. Edhe sot ju e patë se si veprojnë të gjithë në të sektor në raste të tilla. Ne do të vazhdojmë akoma edhe gjatë vitit, do kemi situata të tilla në bashkëpunim edhe me të tjerë. Dhe do vazhdojmë që ne të jemi prezent lidhur me gjithë këto problematike që ka. Demonstrimi praktik i një situatë të një fatkeqësie natyrore i ditës së sotme është në vazhdimsinë e leksioneve që kemi trajtuar në shkollën tonë për emergjenca civile, në rast të se si duhet të mbrohemi në shkollë në fatkeqësi të ndryshme natyrore, qoftë tërmetet, zjarret apo përmbytjet. Dita e sotme ishte planifikuar për një demonstrim praktik. Falenderojmë për këtë shërbimin zjarfikës, drejtorinë e shkollës tonë, ambulancën. Gjatë këtij demonstrimi të pranishmëve ju shpjeguan dhe mënyrat e ndërhyrjes në rast të zjarri. Është shumë e rëndësishme që çdo kush të di se si të veprojë në rast situatë urgjente, pasi shpesh kjo mund të shpëtojë jetën.